Pamë edhe drejt për drejta të cilat ndoqën pak çaste më parë këtu nga hyrja 313 dhe si përkisin autokolonës dhe eskortës së drejtorisë policisë së Burgjeve, e cila ka përcjell në ambientin e brendshëm të 313-s para burgimit Arbër Çegën, pronarin e Arbër Garden, i cili është ekstraduar mëngjesin e sotëm nga autoritetet gjermane, është dorëzuar në rinës së autoriteteve shqiptare. Çfarë ndodh tashmë me Arbër Çegën, i cili konsiderohet si personi kyç për sa i përket trafikut të 613 kg kokainë të fshehur në kontenjerët me banane të kontraktuar prej firmës së tij. Ai ka mohuar gjithmonë përfshirjen dhe dënim për trafikun e drogës, ndërsa prokuroria dyshon se ai ka dhëna. Aktualisht, siç mëson reporteri Zion, Arbër Çegën ka hequr dorë nga ankimi në drejtsinë gjermane për sa i përket ekstradimit, për cilën gjykata më herët kishte vendosur pro ekstradimit, po ashtu ka hequr dorë edhe paraprakisht nga kërkesa për të marrë statusin e azilantit, ndërsa sipas avokatit të tij, zotit Max Haxhi, ai do të qëndrojë në paraburgimin 313 në një dhomë veçuar deri në nesër maksimumi pas nesër, aty ku prokurori Ervin Kondili dhe gjykata do t'i komunikojnë atij masën e sigurisë dhënë mungesa të arrestit me burg. Si ka ndodhur ekstradimi Arbër Çegën dhe çfarë ka mundur mësoj reporter e Zion? Në orën 6 të mëngjesit të sotëm, Arbër Çegën i kanë trokitur në dhomën ku ai mbahej oficerët e policisë gjermane, ku i kanë deklaruar se sot ti do të ekstradohesh në Shqipëri. Rreth orës 9:15 minuta ai është nisur drejt Shqipërisë, duke mbritur vetëm një orë pak minuta më parë aty ku në komisariatin e Rinasit, aty i është komunikuar urdhra arresti dhënë në mungesë ndaj tij, por gjithashtu dhe masa e sigurisë. Nuk ka bërë rezistencë apo refuzim, ka njoftuar avokatin e tij dhe pritet që në gjykatë ai të kërkojë ndryshim e masës së sigurisë. Aty ku për Donaldo Lushaj dhe Armando Pezakun tashmë masa e sigurisë është ezauruar, janë rrëzuar kërkesat për t'i liruar, ndërsa po ashtu ndaj tyre ka nisur edhe gjykimi dhe seanca paraprake është zhvilluar. Nga ana tjetër, ishte shtyr ky proces për Arbër Çegën për shkak se letër porosia për ta njoftuar për procesin nuk kishte marrë firmën e tij për marrjen e dinit të këtij procesi, ndërsa pritet që ai së bashku me dy zhvarësit e tij, Donaldo Lushën dhe Armando Pezakun, tashmë të jetë në procesin gjyqësor tu tek gjykata e krimit të rënda për akuzën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Kujtoj që në shkurtin 2018, një operacion ndërkombëtar po ashtu me përfshirjen drejt për drejt e policisë dhe doganës shqiptare zbuloi në dyshemen e kontenjerëve praninë një sasi të konsiderueshme kokainë më e madhe e kapur në erë në territorin shqiptar. Ndërsa vetëm pak çaste më parë, ndoshta mendimin e regjisë, mund të risjellim ato pamje ku eskorta. Po do të kemi edhe një herë në fakt të pamjes së Burgjeve ka përcjell nga aeroporti i Rinës në ambientet e brendshme Arbër Çegën. Ndërkohë regjia ndihmon pra edhe një herë me pamje që ju kërkuat edhe që ne i patëm live në kohë reale, ndërsa përsa i përket dosjes dhe përsa i përket hetimeve, do të jenë një dosje të tre persona, të pra flas këtu edhe për shoferin apo edhe për menaxherin, pra Donald Lushaj dhe Armando Pezakun, çfarë dim pra për këtë çështje dhe kush është përgjegjësi kryesor, para se do të jenë hetimet, por nga komunikimet që mund të kesh patur me avokatët paraprakisht. Atëherë, përsa i përket kokainës, 613 kg kokainë, apo njohur ndryshe si dosja e kokainës së Maminasit, tashmë hetimet për të kanë përfunduar, ajo është në dyert e gjykatës, aty ku është kryer dhe seanca paraprake, ndërsa pritet që Arbër Çegën, pronari i kompanisë Arbër Garden, po gjithashtu edhe Donaldo Lushaj dhe Armando Pezaku të hetohen bashkarisht në këtë proces gjyqësor, aty ku ata janë të pandehur me akuzën e trafikut ndërkombëtar narkotikëve, kryer në bashkëpunim në një sasi rekord të 613 kg kokainë. Për sa i përket një tjetër procesi për bashkëpunëtorët e kësaj ngarkese kokaine apo për persona të tjerë të dyshuar dhe si të përfshirë në këtë trafik ndërkombëtar, prokurori Ervin Kondili ka bërë veçimin e hetimit duke lënë një tjetër dosje të hapur, aty ku pritet që të zbulohen bashkëpunëtorët. Do të ketë apo jo bashkëpunëtorë të tjerë dhe cilat do të jenë rezultatet e hetimit mbetet për t'u parë, por paraprakisht për sasinë 613 kg ka tashmë tre persona të pandehur, janë Arbër Çegën, varësit e tij Donaldo Lushaj, menaxheri i kompanisë Arbër Garden, kompanisë tregtimit dhe importimit të tregtimit të bananeve, dhe Armando Pezaku, i cili ishte shoferi trailerit që solli kontenjerët me banane nga porti Durrësi deri në kapanonet në Maminas të Arbër Garden. Janë këto dy furgonet që shihnin në pamje që vetëm pak çaste më parë sollën Arbër Çegën në ambientet e brendshme aty ku ai do të qëndrojë në paraburgimin 313 dhe me anë të një tuneli të brendshëm që ka paraburgimin 313, ai do të kalojë për në sallën e seancave gjyqësore aty ku do t'i komunikohet ndoshta nesër, por maksimumi pas nesër sipas afateve dhe procedurave, masa e sigurisë do në mungesë ajo
ajo e arrestit me burg. Ndërkohë Arsen, ju e përmendët edhe pak më herët që pritet për të parë nëse do të ketë të tjerë persona, por kur flasim për një sasi të konsiderueshme të drogës, kokainë, e cila pra konsiderohet si sasia më e madhe kapur në vendin tonë, për sa i përket hetimeve, letër porositë apo informacionet apo me kë vende po bashkëpunojnë në kuadër të zbardhjes, pra më dëgjon Arsen? Po, ju dëgjoj, ju dëgjoj. Jo, se mendova se mos ka rënë kufja. Pra, në kuadër edhe të komunikimit që po bëhet me vende të tjera, ka prokuroria progres në këto hetime apo duhet mjaftojmë për momentin vetëm me këtë ekstradim? Atëherë, për sa i përket letër porosive, ato masivisht ishin me autoritetet gjermane, aty ku ndodhej dhe ishte ndaluar arbër çekaj, ndërsa nuk do të jetë nevojshme pritja e letër porosive për vazhdimin e këtij procesi, ndoshta për hetimin tjetër mund të ketë letër porosi dërguar edhe në vendet e Amerikës Latine, aty nga ku nis droga fillimisht apo qoftë me autoritetet italiane ku në dy porte kishin ndaluar këto kontenier, ndërsa për sa i përket procesit, ai nuk do të mbahet më peng as i letër porosive. Siç ka ndodhur deri më tani ku procesi i dosjes kokainës Maminasit ishte shtyrë disa herë për shkak se Arbër Çekaj kishte marrë njoftim zyrtar për nisjen e procesit gjyqësor, ai tashmë do të jetë vetë i pranishëm dhe nuk do të kemi një shtyrje. Për sa i përket pjesës tjetër të hetimeve, do të jetë e vështirë, ndoshta do të kërkoj kohë, por ai është një hetim i hapur dhe i veçuar tashmë nga procesi ku ka 3 persona të dyshuar dhe do të jetë edhe ballafaqimi i tyre, por do të jetë edhe ndoshta dhe deklarimet që ata do të bëjnë përballë hetuesve dhe në këtë rast prokurorët Edvin Kondili, i cili është një ndër prokurorët e kualifikuar për SPAK edhe më herët ka kaluar edhe procesin e vetingut dhe është prokurori i cili e ka këtë dosje dhe në bashkëpunim me autoritetet gjermane po ashtu edhe policin, ku zëvendës drejtori i policisë së shtetit sot, zonja Aida Hajna, u shpreh për këtë ekstradim i cili ka nisur prej ditësh. Në fakt, ne kemi raportuar edhe më herët se tashmë drejtësia gjermane kishte dhënë okejin për ekstradimin, Arbër Çekaj nuk ka bërë ankim dhe ai tashmë do të jetë përballë drejtësisë shqiptare me kërkesë të autoriteteve tona për të dhënë detaje dhe dieni për akuzën që ai ka, por ndoshta edhe heshtjen që ai mund të ofrojë për gjatë gjithë procesit që do të mbahet. Mbetet për të parë nëse Arbër Çekaj do të flasë apo do të hesht për akuzat që i kanë ngritur drejtësia shqiptare.